Nismë së bashkisë të Tiranës për të mbjell pemë në parkun e liqenit të Farkës dhe në zonën e Kasharit, i është bashkuar edhe komuniteti muslimani Shqipëris. Kryebashkiaku Erjon Veliaj, i shoqëruar dhe nga Ylli Gura, kreu i miftinisë të Tiranës, bollën në mënyrë simbolike nga një pemë, si simbol i jetës dhe i shpresës. Sipas Veliajt, në 2 vite, janë mbjell mbi 50.000 pemë të reja. Në 2 vitet e fundit kemi mbjell mbi 50.000 pemë në Tiranë, vetëm këtu 3.000. Ndaj edhe unë do doja që të gjithë, nëse nuk e shohim për çështjet të rregullave të qytetit, ta shohim paktën për çështjet të rregullave të Zotit, që ne të administrojmë mirë natyrën dhe këtë pajë që Zoti i ka dhënë shqiptarëve dhe që na ka fal këtu në Tiranë. Për dëshmuar para gjithë, në një moment kaq të domosdoshëm që të mbjellim, njësoj siç mbollëm lirët, të mbjellim paqe, të mbjellim shpresë, të mbjellim siguri dhe jo të kundërn e kësaj. Më pas, kryetari i Bashkisë së Tiranës mori pjesë edhe në mbjelljen e pemëve të reja në zonën e Kasharit, ku dhjetra biznese ju bashkuan nismës së bashkisë duke dhuruar fidan të rinj. Veliaj i siguroi banorët se gjatë këtij viti, pjesa më e madhe e investimeve të bashkisë do të fokusohet në zonën e Kasharit.